Jo një gjë kush di se ça. Masanej unë kom duru shumë, më dak. S'e kom di që jam kaq i duru. Nuk e kom di që jam kaq i duru. Po bën sot 18 ditë, në Pse i ka bu po aq herë? E dhe sot 18 është. Ah, po 18 ditë. Pa bën si sen që bëj unë, me bën komplet diçka ndryshe. A ku ku ka? Më dash, qa me të thanë? Se kina frikë edhe me fol, kina kamera se është pak ma shumë luftë me menjen teme, nuk është me diko personalisht ose konkretisht me dike. Se kom me asnjë, se ku me thonë, e kom me gjithë. Jo, më me gjithë se Ah, ta lojmë a fyt. po e di? Jo, pa u qu. Po këtu po t'i marrin edhe gjanat për keq. Do me thonë, në momentin që quhesh me fol diçka mendojnë, jo po ke interes, jo do me rëndësi, jo po pse po mroket, po mroket. E ka kuptu shumë gjana bashkë, po nejse. Edhe plus gjanat e mia që kom kry, come on, bro. Gjithë se cili ka këto gjana, sikur i kam unë i keni edhe tjerët, edhe ju. Edhe. Pra ne duhet me kuptu pak ma shumë njëri tjetrin, besoj. Po jemi këtu çdo sen që e bën, jo e po bën për vëmendje ose po bën për inatit Po ose. pra, e s'kisha nerva mu marrë me qatë temë që më pikë mjesi. Se unë kur vazhdoj, nuk nalem mrapa. Një i orë, dy orë, rrrr, rrrr. Edhe nxej, nëse e kam i qik gjakit e nxej. Ku me ditë sa është ora? Herët, Një, ora dy, një. një orë, dy orë vinë ata. Ja, ata vinë 4, 5. Ata si të vinë ja 2-3 orë që të ja. Deri në orë të funit, atë një. Po na merr gjumi qështu. Ti a je mirë? Mirë mu. Je lodh një qik? Je stresu një qik? Pak. Jo lodh kështu me punë, po, Pak. a je lodh mendrisht, fizikisht, e kështu. Pak. Mos u nal. Jo më po mina me vetën shtars. Ah, që qashtu i Kur po zonë du bërë. mu largu për dikujna, po largu na ka dal vetë, kështu pa i thonë sen ish. Po e vrem vetë, njeri. S'du me bo muhabet me ty. Po, pa tjetër. S'kam që me bo muhabet. Pa tjetër. Se s'bo duhet me bo këtë gjë. Se s'bo. As se një thëmë s'po du me nejt me ty. Jo, pra, ha. Kalla blla kurira s'po kop qore. Amanet, nona ta kalon, ti e di vet. Amigot. Hamër shumë. Mirë. E vendose që të veshësh? Po. I ke për të hekuros? E të lejtë guxhi, jo, se kurosën. Pse se kurosën? Si janë? Janë fish-fish. Mi trego një. Do mi tregosh? Ti e di vet. Këtë kom e vesh.